Historia e Sofie Loren, ydhi Hollywoodi që dëshiroj vetëm njëherë. Shanset që fateli të të ndjerë para rrugës tonë dhe të duhurin janë 1562, edhe nëse jemi mjaftueshëm me fat dhe takoni, nuk dihet sa gjatë do të rezistoj dëshuria juaj. Gjithsesi, mos u tregoni pesimist, dëshuria mund të jetë për 20, 30 ose më shumë vite të tjera. Për të gjithë skeptiket e kësaj deklarate, vjen si prov historia e dëshurisë me Sofia Loren dhe Carlo Pontit. Aktoria legjendare e Hollywoodit dëshuroi vetëm një herë, edhe pse gjërat për të ishin fare të thjeshta. Sofia Loren e takoi dëshurinë e saj kur ishte vetëm 16 vjeç. Në fillim ai ishte vetëm producenti i saj, gjithçka tjetër nisi më vonë. Ponti u interesua më shumë se zakonisht ajo të mësonte. Ai i tregoi gjithçka, i mësoi si të sidej, e bëri të lexonte libra dhe këmbguri që ajo të fliste anglisht. U kujdes dhe mbrojti aktoren, ashtu siç nuk kishte bërë për askënd tjetër më parë. Shpejt, ata ndjenë diçka për njëri tjetrin, pavarësisht diferencës 22 vjeçare. Ishte pikërisht dëshuria që i ndihmoi të kalonin gjithë pengesat që ju shfaqën rrugës. Sprova e parë ishte martesa e Carlo Pontit. Ai ishte i martuar dhe me dy fëmijë. Në atë kohë për të divorcuar, duhet të merrje leje nga Vatikani. Askush donte t'ia jepte divorcin. Kështu që të dëshuruarit u nisën drejt një udhtimi. Në 1957, çifti u nis drejt Meksikës, ku ai divorcoi të shoshën për të martuar me Loren. U duk se asgjë s'mund t'i ndante më. Kthimi në shtëpi solli të tjera të rashe. Të sapo martuarit mësuan se martesa tyre në Itali nuk njihej si legale. Ponti u akuzua për bigami dhe çifti nuk kishte të drejtë të dilte bashkë në publik. Pas shumë vitesh, u zhvendosën drejt Francës, ku morën dhe në shtetësinë franceze. Ish-gruaja e Pontit e mori gjithashtu me kusht për të firmosur divorcin. Më në fund, në 1966, Sofia dhe Carlo u martuan sërish, kësaj here, martesa ishte zyrtare. Ydhi i filmave nuk donte të ishte thjesht një grua martuar, ajo donte një familje të madhe me shumë fëmijë. Fatkeqësisht, nuk qe aq e thjesht. Aktoria dështoi dy herë dhe u dështukurohi për një periudhë kohe. Sofia mbeti shtatzë në moshën 34 vjeçare, por gjatë atyre muajve ju desh të qëndronte në shtëpi. Në prill të vitit 1968, vjen në jetë djali i parë tyre Carlo Ponti Jr. dhe 4 vite më vonë, lindi Eduardo, djali i dytë i çiftit famshëm. Carlo Ponti ishte burri, shoku, babai, producenti dhe i dashuri i saj. Ai bëri atë që Sofia Loren është sot dhe të dy bashkë përbëdhuan suhit e jetës. Ishin të lumtur kështu dhe donin njëri tjetrin derisa vdekja i ndau. Qëndruan bashkë për 50 vite, derisa në 2007, Carlo Ponti vdiq nga problemet me mushkëritë. Këtë vit do shënonte përvjetorin e artë të martesës së tyre.